I dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun midis Kosovës edhe Serbisë Miroslav Lajçak është takuar me emisarin e posaçëm të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin, të cilin e ka përdisuar edhe zhvillimeve në të fundit në negociatat mes Prishtinës por edhe Beogradit. Lajmi është bërë i ditur nga vet Lajçak përmes një postimi në platformën X, teksa takimin me Sarrazin i konsideroi gjithmonë të dobishme. Ndjekim. Krahasuam shënimet për zhvillimet e fundit në rajon dhe përditësova atë për gjendjen e lojës në dialog, ka shkruar diplomati slovak, teksa ka shtuar se do të vazhdojnë që të qëndrojnë në kontakt të ngushtë për këto çështje. Vendet perëndimore, sidomos pas sulmit terrorist në bajnë të Zveçanit, kanë shtuar përpjekjet e tyre diplomatike për të zgjedhur edhe problemin mes dy vendeve fshinje ballkanike. Në këtë drejtim është edhe në propozimin evropian për draft statusin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, të cilin Kosova e ka pranuar në parim. Nga ana tjetër, Serbisë po i kërkohet që ta njohë edhe de facto Kosovën. Në fakt, këto që bashkësia ndërkombëtare, posaçërisht Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po kërkojnë nga Kosova dhe Serbia, janë gjëra që vendet respektive janë zotuar se do t'i zbatojnë, përkatësisht me pranimin e marrëveshjes bazë në Bruxelles më 27 shkurt dhe ajo në ohor më 18 mars.